Një ish koloneli ushtrisë siriane është shpallur fajtor për krime kundër njerëzimit. Një gjykat në Gjermani ka dënuar me burgim të përjetshëm Anuar Raslan, pasi organizoi vrasjen e 27 personave dhe torturimin e 4000 të tjerëve në një qendër burgimi në Damask në periudhën mes viteve 2011-2012. Wasim Mukad dëshmoi në gjykat për dhimbjen që kishte përjetuar. I can say I feel relieved. Mund të them se ndihemi çliruar, edhe pse më desh të përjetoj sërish eksperiencën e hidhur. Raslan dezertoi regjimin sirian në vitin 2012 dhe siguroi azil në Gjermani. Gjyqi ndaj ish oficerit të shërbimeve sekrete nisi në prill të 2020-s. Aktivistët e të drejtave të njerëzit mbetën të kënaqur nga vendimi. I am so happy because today it's victory. Jam shumë i lumtur sepse sot arritëm një fitore, fitore për drejtësinë dhe për viktimat, disa prej të cilëve ishin këtu dhe të tjerë jo. Who can come and for the victims who couldn't came here. Sipas observatorit sirian për të drejtat e njeriut, të paktën 60.000 persona janë vrarë nga tortura e ushtruar në qendrat e burgimit të Assad.